Mirë mbrëma, do doja të trajtoja pak çështjen e ndimave për Ukrainën dhe të vendimit të disa shteteve europiane për t'i dhënë leje Ukrainës që armët që furnizohen prej tyre të mund të përdoren edhe në territorin e thellë të Rusisë. Simbolike për këtë është konferenca e përbashkët për shtyp e presidentit francez Macron me kancelarin Scholz, ku Macron thot që do t'ju japim leje Ukrainave të godasin në thellësi të territorit të Rusë, dhe kjo duket që e zë pak të papregatitur Scholzin, i cili detyrohet t'i shkoj mbas fjales deklaratës së Macronit, por gjithsesi nuk ka kompetencë plot deri në momentin që e miraton qeveria dhe qeveria gjermane e miratoi mundësinë e goditjes në thellësi të territorit rus. Kjo është një kleçk në fakt e cila mundon gjithë vendet e NATO-s. Këtë leje e ka dhënë së pari Anglia për përdorimin e raketave të tyre Shadow në thellësi të territorit rus, janë pak a shumë homologe të Himarsit, dhe bëhet fjalë që edhe Gjermania të lejoj furnizimin e Ukrainës me raketa Taurus, që edhe këto janë homologe të ngjashme të Himarsit, pra janë raketa që kanë gjatësi të ndryshme veprimi nga 100-150 km deri në 300 km në bazë të mbushjeve të tyre, pra të përdoren në thellësi të territorit të Rusë. Ka një lloj ngërçi të Evropës, në fakt nuk janë siç janë Shtetet e Bashkuara, megjithëse Shtetet e Bashkuara kanë, presidenti ka deklaruar që do po mendohem rreth mundësisë së lejimit të ukrainasve të godasin thellësinë e territorit rus, ndërkohë që drejtuesi Senatit me një lloj mospërfillje tha që ne ja u japim ukrainasve, ata le të bëjnë çfarë të duan me këtë armatim. Pra me një lloj mospërfillje ndaj shqetësimit evropian, sepse ti kur ja jep armët tjetrit, nuk ja jep që do qëllosh, le të themi ta banalizojmë, tek e tek dhe deri në 50 metra. Ti kur ja jep tjetrin automatikun për të vetë mbrojtur, ja jep që të vetë mbrojtet në të gjitha mënyra. Në fakt, kushti i europianëve dhe i amerikanëve është që të goditën vetëm bazat ushtarake dhe qendrat logjistike të ushtrisë ruse, ndërkohë që Ukraina si duan të godasin edhe kapacitetet ekonomike të Rusisë dhe kryesisht rafineritë e naftës dhe uzinat dhe fabrikat mekanike që mund të përdoren edhe për riparimin e tankeve dhe të logjistikës ushtarake. Kjo ka quar natyrisht në një përshkallëzim të konfliktit. Rusët për të ruajtur qytetin e tyre Belgorod, që është afër kufirit dhe përballë Kharkivit, kanë ndërmarrë një ofensiv duke shkuar deri rreth 20 km larg Kharkivit dhe duke rrezikuar goditjen me artileri normale të këtij qyteti, i cili është qyteti i dytë për nga madhësia i Ukrainës, një qytet i cili nëse godit me artileri nga ana e rusëve mund të sjellë pështjellime politike në Ukrainë, sepse Ukraina detyrimisht do detyrohet të kundërpërgjigjet për të treguar që qyteti i dytë i saj, më i madh, shumë i rëndësishëm, dhe rusët nuk mund ta trajtojnë si një fshat çfarë do. Dhe duke qenë se Ukraina si nuk e kanë rrezën e artilerisë së tyre Rusin, do duhet të përdorin raketat dhe pastaj kur raketa ikën nga shtrati mund të godas edhe popullsi civile. Dhe këtu pastaj do kemi një përshkallëzim të luftës së Rusisë, luftë e cila në këtë fazë, siç ka deklaruar presidenti Putin, mund të qoj edhe në përdorimin e bombave bërthamore taktike, të cilat janë bomba me një rrezet të kujzuar veprimi deri në 1 km, por janë një precedent i cili mund të arëndoj më tepër situatën. Është e vërtet që presidenti rus ka thënë që duhet të bëhen ushtrime taktike për armatimin bërthamor të Rusisë. Kjo nuk është pikë për të shqetësuar, sepse
është e nevojshme që armatimi bërthamor i një vendi her pas here të testohet dhe të shikohet. E frikshme do ishte nëse nuk kishte dhënë këtë urdhër. Të gjitha vendet që kanë armatim bërthamor në periudha të caktuara kohë bëjnë testim të armatimit të tyre bërthamor. Por frika është pikërisht përmendja e bërthamores në momentet e përshkallëzimit të një lufte. Gjithashtu një problem tjetër është që ndihma që po marrin Ukraina, si të kështu për shembull, thuhet që Gjermania ka dhënë 35 miliardë euro ndihma, ndërkohë që ka akuza që 27 prej këtyre janë përdorur për të mbajtur refugjatët ukrainas në Gjermani. Shtetet e Bashkuara herën e fundit dhan 61 miliardë, por nga këto vetëm 1/3 do t'i jepen Ukrainës sepse pjesa tjetër do përdoret për të rimbushur rezervat e ushtrisë amerikane që u zbrazën në fazat e mëparshme të konfliktit në ndihmat që Amerika i dha Ukrainës, po ashtu edhe për sa i përket raketave Taurus që Gjermania kërkon t'i japë Ukrainës, ka një lloj ngërçi ku Gjermania merr përsipër t'ia japë, por ndërkohë nuk lidh kontratën me prodhuesin gjerman për shtimin e prodhimit të këtyre raketave që t'i kalojnë edhe Ukrainës. Pra është një mishmash në të gjitha frontet, e cila e bën shumë të vështirë menaxhimin e situatave. Nuk kemi një zë të vetëm në NATO, ndërkohë që Ukraina ndodhet në një fazë shumë kritike të konfliktit, sepse jemi shumë afër përdorimit të armatimit bërthamor. Nuk e di nëse rusët doja dalin të thyjnë mbrojtjen ukrainase në këto momente, kështë për shumë bëhet fjalë që ata ka përcyen kanalin që ishte një lloj mbrojtje natyrore e Çazivjarit, një pikë logjistike shumë e fortë e ushtrisë ukrainase, e cila është detyruar të dobësojë mbrojtjen për të çuar trupa në veri për të mbrojtur Kharkivin, por në qoftë se rusët bëhet fjalë që të sulmojnë edhe në një pikë të tretë, akoma më në veri, atëherë bëhet shumë e vështirë mbrojtja e gjithë frontit, i cili shtrihet nga 1000 kilometra në 1200 tani dhe akoma më tepër më vonë çka mund ta çojë Ukrainën në dëshpërim të përdori këtë armatim dhe pastaj rusët të përdorin armatimin bërthamor. Gjithsesi mbetet për tu parë, është shumë e rëndësishme që perëndimi të jetë në një zë. Pak e vështirë kjo duke parë që NATO-ja brenda ka kakofoni, ndërsa amerikanët janë në prag të zgjedhjeve presidenciale dhe vendimi që duhet të marrë Joe Biden është një vendim i cili do ndikoj shumë në zgjedhjet e ardhme, duke marrë parasysh edhe konfliktin në Gaza. Nëse lufta në Ukrainë po bëhet 2 vjet e gjysëm dhe do kemi prapë mundësinë të flasim për të, por do doja të theksoja që është një ndër pikat më kritike të këtij konflikti. Në përgjithësi, mbas 2 vjetësh, 2 vjet e gjysëm, një konflikt kuptohet se nga do shkoj. Kështu ishte në luftën e dytë botërore, ku gjermanët mbas 2 vjetësh luftë pasuan disfatën në betejën e famshme tankisë të Kurskut, ku kuptua që Gjermania e humbi avantazhin strategjik dhe ishte vetëm çështje kohe rënja e saj. E njëta gjë ndodhi me amerikanët në Vietnam, ku mbas 2 vjetësh të ndërhyrjes së tyre u kuptua që ata e kishin humbur avantazhin strategjik dhe në betejë të tjera të luftës frontale. Gjithsesi, thash, kemi këto muajt, sidomos ofensiva verore e rusëve do na tregojë se nga do anoj bilanci dhe çfarë rrjedhe do marrin ngjarjet. Si gjithmonë, unë mbylli ju kujtoj të bëni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritari TV dhe të kanalit Rudina Gjunga. Dhe natyrisht, kënaqësi të kemi komentet tuaja. Faleminderit.